Nuk e di që them, është. Nuk e di, jam shumë e tronditur. E ki parasysh kur më pijesh, dhe me thënë, është. Jam e mpirë totalisht, të betohem. Jam totalisht e mpirë. Mos më qenë mpirë është. Ore, të betohem, jam e mpirë. Është njësoj si me më pa thonë ka vdek dikush. E di. Po unë po them, Të betohem, është njësoj se më më thënë ka vdek dikush. Dhe ti më pijesh totalisht. Nuk di, ore, nuk e di se ku je, nuk e di se çfarë po ndodh, nuk e pranon dot, nuk e pranon dot nga një person që ti e ke dashur, e ke vlerësuar me ndjenja të pastërta në këtë shtëpi, se pranon dot, mo, nuk, jam totalisht e mpirë. Ore, jam e mpirë. Është njësoj si më pa thonë dikush, ty ke humbur një njeri të jetës tënde, unë do e mpirë totalisht. E mpirë totalisht.